tash të shofëm çfarë do me thonje, apo çfarë definicioni ka në aspektin terminologjik. Fjala fik në aspektin terminologjik do të thotë al-ilmu bil ahkam al-shar'iyya al-amaliyya al-muktasab min adillatiha at-tafsiliyya. Që do të thotë të kesh njohuri mbi dispozitat, mbi vendimet e shëriatit të cilat kanë të bëjnë me praktik. Kanë të bëjnë me praktik e të cilat konkludohen apo nxirren, fitohen nëpërmjet argumenteve, të cilat argumente mund të jenë edhe në detaje. Jo drejt për së drejti, mund të jesë argumenti edhe kështë ma indirekt. Pra, të themi edhe këtu, diçka lidhur me, pak një sqarim, pak një më holësishëm, lidhur me këtë, me fjalët e definicionit në fjalë. Pra, përmendëm se të kesh, fik në terminologjin, do të thotë të kesh dituri, në regull. Do me thonë, kjo dituri, pa marë për asysh, qoftë, do me thonë, dituri e përgjithshme. Pa marë për asysh, a është e perceptim, a është e dëshmi, a është e dëshmi, apo pa marë për asysh, a është e ajo dëshmia dhanni, do me thonë që ka mundësi, të kuptohet në disa mënyra, ose është prerazi argumenti, drejt për së drejti. Ndërsa me fjalën të kesh njohuri kjo ishtë, ndërsa me fjalën të kesh njohuri mbi shëriatin, do të thotë, më falni, mbi dispozitat, kjo ka për qëllim, qofshin, diçka do më thënë, çdo gjë që theksohet, apo pohohet për diçka, pa marë për asysh ai diçka i, a është e racional, apo si bëje fjala, si kur një plus një bëjnë, dy, racional. Apo është ai diçka i për shembol shqisor, bie fjala, zjarri djek, ashto, shqisor, ose është për shembol gramatikor, ka të bëje me norma, me gramatik, për shembol veprusi, apo krye fjala, duhet të jetë në arabisht i thonë, në më thonë, nominativ, nërfua. Tash kjo, dhe më thonë, ka të bëje me, është pak si rënd, këto spjegime që i tregojmë tash, por pa tjetër duhet kina një njohuri. Këto janë bazë të mësimeve të cilat dhe të vëjnë pas. Ose, ajo njohuri është për shembull e shëriatit, që ka të bëjmë e shëriatin, bie fjala, Allahu është një. Ose, argumenti është i bazuar në ijma, në konsenzus të dietarëve, bie fjala, namazi është obligim. Namazi është obligim. Ndërsa, pastaj e kemi fjalën të kesh njohuri mbi dispozitat, kjo ke dispozitat, mbi dispozitat e shëriatit. E shëriatit, çka do të thote? E shëriatit do të thotë çdo gjë që është nxjerrur e marrur nga shëriati me fjalë tjera, nga fjalet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, nga ajetet kuranore, pra do më thënë, qka është e shpallur, qka është e shëriat, do më thënë, diçka ajo që është e shpallur, qoftë kuro, apo hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga kjo, del se, kur themi i shëriatit, del se, nga kjo del, apo është jashta përkatësia racionale.
apo racioni. Po ashtu edhe shqisa, apo edhe gramatika, apo normat. Këto fjalë që i them une, këto kanë studime, më kupton? Duhet studime, të bëhen mbi këto fjalë, po atëherë ti kuptojmë si duhet, por e pashtë të rrugës që ne do më thonë, ti përmendim këto, që pastaj edhe të kuptojmë rëndësinë atyre meseleve të cilat dietarët për shembull e kanë thonë kështu, pra nuk e ka thonë prej mendes ashtu. Duke u bazuar krejt në këto fjalë që i them deri tash. Domethënë, ka norma se si vihet një dispozit në shariat, në fik. Jo për shembull, i ndëgjoni dikush për shembull thotë Abe, Ebu Hanifja ka thonë. Por, kret që ka thonë Ebu Hanifja, apo Imam Shafiu, apo e tjetëri, kret është bazu në këto që i themine, të cilat janë vetëm fjalë, për të cilat ka shumë nevoj spjegim. Për thash, qëllimin unë e ku e kom, sepse i tregova, e përmenda. E thash, kur jemi këtu, thotë, te fjala tjetër praktike, do më thonë, njohurim bi dispozitat e shëriatit, bi dispozitat e shëriatit që janë praktike, praktike. Këtu thot, është për qëllim mënyra e veprimit. Mënyra e veprimit, sepse veprimi apo puna mund të jetë ose vetëm me zemër, bie fjala si një jeti, vendosja bëhet me zemër, ashtu, kështu baza, e një jetit me zemër. E, a ke bo një jetëve, ashtu, qëkojsh për shembol në filon vendin, po, e ku më bo një jetë. A është pa tjetër për shembol të kishe thonë, e bëna një jetë që nesër qëkoj për shembol në Turqi, jo. A më kuptoni? Pra, një jeti është ka të bëje vetëm me zemërën, por tash dikush mund thote pse e bëjmë ne në jetën për shembull edhe gojarisht. Ajo tjetër punë mustahab dietarët thon, duke u bazuar në atë se ne jetojmë domethënë në një kohë dinamike që në jetën se ne bësh ashtu domethënë më një herë. Prandaj ka nevojë që edhe me racion t'ja kujtojsh për shembull apo ta lidhish. E tash, pra, si një jeti për shembol, ndërsa, një jeti për shembol, është e vajib, për shumë gjoja, ashtu, e dim, është i pa tjetër sushëm, që dalohet prej adetit. Bie fjala, çka do të thotë kjo? Bje fjala, nëse unë për shembull nuk e bëj niyet ta fali namazin, edhe veprimet e namazit i bëj, a më quhet ibadet muaja? Jo. Pra krejt, 4 rekate i bëj për shembull jacejs, a më niyet nuk e kom bë, nuk e kam vendos ta fali jacejn. Edhe unë marrë të këbire, lexoj lidhëm, bje rukuën, seshde, krejt i bëj, a më quhet namaz? Nuk quhet namaz. Pra ndaj thot, niyeti është e gji, i pa tjetërsueshme është. E tash, tash të shofëm, do me thonja e tematikës së fikut. Çdo njëri duhet ta di se tematika e fikut ka të bëje me disa vepra me të cilat duhet t'i zbatoje njeriu që është i moshritur. Do më thonë, tematika e fikut me çka ka të bëje, ka të bëje me disa vepra të cilat duhet t'i bëj kush, t'i aplikoj kush, njeriu i cili është i moshritur. A o kuptom? Pra këto janë baza. Bie fjala si falja e namazit, agjerimi i Ramazanit, shkuarja në haç, dhënia e zekatit,
Këto do më thonë kanë bën me moshën. Do më thonë, kur njeriu do më thonë hinë në moshën e biligut.